Struktura e brendshme e Bashkimit Evropian ka nevojë për një ndryshim për të përfshirë anëtarë të rinj në valën e ardhshme të zgjerimit, deklaroi nga Polonia presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola. The balance will be crucial. Zgjerimi nuk mund të ndodhë pa reforma strukturore paralele. Bashkimi Evropian është një projekt që ndryshon në vijimësi ndaj kërkon rregullim të vazhdueshëm. Duhet të kuptojmë se struktura aktuale e Bashkimit Evropian nuk do të jetë më e përshtatshme në një organizatë më të madhe që do të numëronte si pjesë së saj 32, 33 apo 35 anëtarë. Metsola e përshkroi zgjerimin e BE si mekanizmin më të fortë gjeopolitik të kësaj organizate kundër Rusisë, ndaj kërkoi forcimin e arkitekturës së sigurisë së Evropës. Sipas saj, Moska mbetet një kërcënim konstant për sigurinë e BE-s, sistemin demokratik, stabilitetin, vlerat e saj dhe mënyrën evropiane të jetesës. Ajo bëri thirrje për rritjen e mbështetjes për Ukrainën dhe lehtësimin e krizës së kostos së jetesës dhe krijimin e vendeve të punës. Udhëhecit e BE-s shpesh apelojnë për reforma kur flasin për zgjerimin, por rallëherë hynë në detaje se për çfarë bëhet fjalë në të vërtetë. Vitin e kaluar, Parlamenti Evropian miratoi disa propozime konkrete për reforma. Mes këtyre propozimeve, BE-ja miratoi kufizimin e kompetencave legjislative të Këshillit Evropian dhe rrjedhimisht edhe të shteteve anëtare, heqjen e modelit të presidencës 6-mujore me rotacion, si dhe heqjen e të drejtës së vetos nga shtetet anëtare. Zgjedhjet e BE-s e shtyn për një moment këtë projekt në plan të dytë, por siç tregojnë edhe vërejtjet e presidentes Metsola, reformat e brendshme strukturore të BE-s janë ende në tavolinë. Favor, who is against, who abstains, check.